s'ka kjo të bëjë me kush është kundër, kush është për, por me punë për teta dhe fiktive. Nëse ju e keni kaluar të një amandament, pse është i dyti, unë se kuptoj. Ose është gabim teknik, ose pse propozoni si të veçantë. Amandamentin 11, ka të bëjë me propozimet e qeverisë. Këtë se ka propozuar qeveria për komisioni parlamentar. Dhe unë kërkoj që të tërhiqet. Kaçkom, asni kërkes tjetër. Kësë është një projekt i vërtet, se ekziston. Faleminderit.